Kryeministri Edi Rama duket se nuk i ka mirë punët me amerikanët që pasi shpërtheu skandali me McGonigal, amerikanët kanë filluar të distancohen ndjeshëm prej tij. Edhe pse momentalisht ky skandal mund mos e dëmtoj kryeministrin, amerikanët e mbajnë vath në vesh dhe pasi të dalë nga kryeministria nuk është çudit këtë fatin e Saliut. Por çfarë ka ndodhur realisht? Në fund janarit plasi skandali me McGonigal dhe që nga ajo ditë u dhan sinjale se raportet e Ramës me amerikanët nuk janë si më parë. Më 18 shkurt u mbajt në Gjermani një samit për sigurinë ku ishin liderët botërorë përfshirë dhe kryeministrin Rama. Ajo që ra në syrë se Vučić dhe shumë përfaqësues rajonalu takuan me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken, por Rama jo. Kryeministri pati biseda me nivele më të ulta, me asnjë përfaqësues amerikan nuk u takua dot, por edhe pse kaloi pa shumë bujë, goditja e dytë erdhi në fillim të kësaj jave. Zyra e DEA-s në Tiranë doli me një njoftim, kuftonte qytetarët që të denonconin pranë saj rastet e trafikut të drogës, pra me pak fjalë DEA kërkon të shmangë nga autoritetet shqiptare. Duke qenë se ajo është agjenci mbështetëse, rregulli do që të informohet nga autoritetet tona, por DEA i dha goditje e qeverisë pasi siç duket nuk beson shumë te autoritetet dhe kërkoi informacion direkt nga qytetarët. Ndërkohë këtë fundjavë ka pasur një vizitë në Tiranë, një zyrtare amerikane e cila e ka shmangur Ramën. Në Tiranë erdhi zëvendës sekretarja për çështjet konsullore, Rena Bitter. Qëllimi i saj ishin afganët dhe raportet diplomatike mes dy vendeve. Çdo zyrtar i dashur që ka ardhur në Tiranë, çfarëdo niveli qoftë ai, ka pasur gjithmonë takime me Ramën. Rena Bitter u takua vetëm me Olta Gjaçkën, por jo me kryeministrin. Ndërkohë nuk duhet harruar se ambasadori amerikan Yuri Kim pak ditë më parë pati takime me krerët e politikës në vend për 14 majin dhe nga PSU ajo takoi gjiknurin, ndërsa me Partinë e Lirisë dhe Partinë Demokratike pati takime në nivel kryetarësh. Mund të duket rastësi, por janë 4 ndodhi në pak javë dhe gjatë gjithë kësaj kohe Rama është shmangur nga amerikanët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.